pas hapit e kjo të gjitha informacionet e ditës në kohë reale, por edhe komunikimet e drejtë për drejta me kolegët tanë dhe gjithçka tjetër ndodh në kuadër të takimeve. Universitetet vijojnë të jenë kur e fjalë ditës së sotme, në ditën e dytë të nisjes së vitit të ri akademik, vijon bojkoti i pedagogëve në shumë universitete. Ndërkohë, në anën tjetër është kryeministri Edi Rama, i cili në këtë moment është duke zhvilluar një takim me rektorët e institucioneve të arsimit të lartë, si aty publik, por edhe privat. Është gjithashtu edhe ministri Akushi. Ka folur në fakt edhe për mënyrën se si është zhvilluar rankimi i këtyre universiteteve për cilësinë e tyre, por jo vetëm edhe për standardet që kërkohet të afrohet me Bashkimin Evropian, për cilin tha se do t'i kërkojë ndihmë pavarësisht se nuk jemi vend anëtar i Unionit. Ndërsa ne do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë në këtë momente tek Politekniku. Kemi kolegen Ledina Jakimi, e cila do t'na përcjellë të gjithë situatën që ndodh atje. Ka pedagog në fakt jo vetëm të këtij universiteti, por edhe të arteve të cilët janë bashkuar. Sipas informacioneve më të fundit, Ledina, të përshëndes, a janë bashkuar sot studentët, protestës pedagogëve dhe çfarë është duke ndodhur tek Universiteti Politeknik në këtë moment? Migena, të përshëndes, në ditën e dytë të bojkotit të mësimit nga pedagogët e disa nga universitetet të vendit, nxënësit studentët nuk janë bashkuar protestës. Në ditën e dytë shohim që ka vetëm pedagog në protestë, të cilët shprehen që do vijojnë me bojkot të mësimit deri në plotësim të kërkesave të tyre, të cilat më së shumti janë ekonomike. Ata kërkojnë rritje page me 50%, të cilët këtë vit kërkojnë vetëm 30% dhe vitin tjetër 20%, por nëse kërkesat e tyre nuk plotësohen, ata thonë se do vijojnë me bojkot të mësimit. Këtu në unë aktualisht në pedagog në fakultetin në oborin e Tiranës, ti universitetet Ledina? Të këti universiteti janë bashkuar edhe pedagogët e universitetit të arteve, ndërkohë që në universitetet të tjera protesta vijojnë e qëndrëzuar. Pra, në të gjitha universitetet e tjera janë vdedhur vetëm pedagogët e atyre universitetit në protest. Ke arritur të komunikosh me student? Pedagogë të cilët do të pyet sa i takon asaj që nuk janë bashkuar protestës së pedagogëve, ke arritur të komunikosh cila është arsyeja që nuk janë bashkuar protestës sot dhe bojkotit? Migena, ata un kam komunikuar me studentët cilët janë paraqitur në ambientet e universitetit me qëllim vijimin e mësimit. Ata thonë se kanë hyrë në klasa dhe kanë pritur për disa orë në mëngjes me qëllim që të vijojë mësimi normalisht, por askush nuk ju ka ardhur që t'ju thotë nëse do ketë mësim apo jo. Gjithçka e kanë mësuar nëpërmjet medias që pedagogët e tyre janë në protestë për arsye ekonomike, pasi kërkojnë rritje të pagave dhe disa kërkesat të tjera. Ata janë pro protestave të pedagogve dhe kërkojnë që qeveria të marrë një hapë sa më të shpejt në mënyrë që ata të mos penalizohen përsa i përket mësimit të tyre. Ledina, me që jemi tek studentët, i ke arritur të marrësh disa intervista, do t'i ndjekim ato, në mënyrë që ta ndjekim edhe zërin e tyre, shqetësimin që ata kanë për mbarvajtjen ose jo të protestës, por edhe për procesin mësimor, pastaj rikthehemi sërish bashk. I ndjekim studentët.